Bashkia Malish ka festuar 80 vjetorin e çlirimit të zonës dhe njëkohësisht edhe 81 vjetorin e krijimit të çetës Goro Par, e cila ishte çeta e parë me komandant Kiko Lanecin në të gjithë qarkun e Korçës. Kjo çetë ishte gjithashtu edhe ndër të parat në të gjithë Shqipërinë, duke shënuar një moment të rëndësishëm në historinë e luftës nacional çlirimtare. Çdo vit në njësinë administrative Gor festohet ky moment i rëndësishëm historik si shembull i vlerave patriotike dhe liridashëse. Të pranishëm kanë qenë përfaqësues të pushtetit vendor dhe qendror, familjarë të dëshmorëve të rënë, veteran të zonës dhe banor. Ata kanë vendosur fillimisht kurora në nderim të terenve e më pas kanë festuar këtë ditë shënuar me një koncert festiv. Kryetarja e qarkut Korç, Ana Verushi, në fjalën e saj përshëndetse shpreh falënderime për banorët e zonës, të cilët me anë të këngës dhe valleve kanë transmetuar vlerat patriotike që mbart kjo zonë. U bëm bashk 81 vite më parë për të luftuar dhe për të arritur këtë ditë që ne gëzojmë sot. Në fakt, më mirë se sa ju, më mirë se sa familjarët tuaj që kanë treguar historinë e kësaj zone, unë nuk mund të flasë. Por di që ju e keni shprehur shumë bukur me këngët, me vargjet, të cilat janë bërë pjesë e çdo gëzimi familjar tuaj, po le themi dhe të çdo brengë tuaj. Ndaj mos rreshni asnjëherë së transmetuari këtë përpjekje të jashtëzakonshme të bijave dhe bijve gorar dhe oparak, të cilët bën të mundur çlirimin e vendit dhe bën të mundur krijimin asaj çete që u bë ball në këtë ditë të shënuar të çlirimit të vendit. Kryetari i Bashkisë Maliqë, Gëzim Topçiu, shpreh se kjo festë është një vlerësim për atë që kanë bërë gorarët dhe kapedanët e kësaj zone ndër vite për çlirimin e zonës. Aktivitetin e 80 vjetorit çlirimit të Krainës Gorës, 81 vjetorin e formimit të çetës Goro Par, festë Lozhanit që quajmë tradicionalisht, është një festë që mbledh gjithë gorarët, jo vetëm ata që jetojnë e punojnë në Gorë dhe në Par, por edhe ata që janë në vise të tjera brenda Shqipërisë dhe jashtë. Është një festë simbolik nga më të mëdhatë që ka kjo zonë. Është vlerësim për atë çfarë kanë bërë kapedanët, kanë bërë luftëtarët tanë ndër vite, për shërimin e zonës, edhe për ruajtjen e traditave, tradita nga më të mira që janë në Shqipëri, Gora o Pari, për traditat që kanë, për dollin, për këngën, për rakinë, për atë çfarë ata mbartin, për bujarin që kanë familjet e tyre. Besë unifikohen në këtë festë sa patriotike, aq edhe njerëzore për të gjithë shoqërinë tonë. Jemi këtu dhe unë i falenderoj të gjithë ata që vinë çdo vit për të përkujtuar këtë festë, për të dhënë brezave të ardhshëm atë çfarë ne duhet ta çojmë dhe mos jeni të fshehur në histori. Ndaj dhe i falenderoj të gjithë gëzuar, gëzuar dhe lapi dëshmorëve. Gora njihet si një krainë që ka nxjerrë historikisht njerëz me vlera. Ata janë krenar për origjinën dhe historinë e vendit ku lindën dhe çdo vit ata mblidhen dhe festojnë ditën e çlirimit të zonës.